Okej. Miqtë e Expulsit, mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur për sonte në ekranin gjeneralist të radio televizionet Ora. Si çdo të shtunë, në të dytin vit radhazi, ju shoqërojmë për rreth 60 minuta në ekranin gjeneralist radio televizionet Ora, jo në Ora News. Për ju që këtë emision jeni duke ndjekur në YouTube, Ora News dhe RTV Ora janë dy ekrane krejt të kundërta, pavarësisht që kanë të njëjtë themelues mediatik, por janë me kontent të ndryshëm. Tek Ora News keni vetëm lajme, ndërsa këtë nga RTV Ora keni pafund programe të ndryshme. Sa ka që rikujtoj që mund të na ndiqni në të gjitha platformat tona sociale, kryesisht në YouTube, aty keni edhe një playlist në fakt. Pra, që do thotë, nëse doni të ndiqni emisionin ditëre, mund të ndiqni vetëm videot e këtij emisioni. Nëse doni të ndiqni Expuls, keni edhe një playlist Expuls dhe gjeni të gjitha videot e Expulsit. Por sa ka që nga ana tjetër, ne vazhdojmë rrugtimin ton me personazhe të ndryshëm, me personazhe nga të gjitha fushat, nga të gjitha kategoritë dhe nga të gjitha zhanrat artistik dhe jo vetëm. Për shembull, sonte në këtë pjesë të parë programit do të nisim me një prej vajzave më të bukura dhe më seksi, që ka thyer dhe tabu në një farë forme, kjo fjala tabu është bërë pak klishe, por në kohën që ajo ka qenë në media me telekomedi të ndryshme, me shfaqje të ndryshme televizive, gjëra që ndodhin sot, asa kohë nuk ndodhin. Që do thotë ekspozimi ekstravagant, fjalori më hot se zakonisht shqiptarët ishin mësuar, ajo i bëri gjithë për vete, ka një detaj shumë interesant, fakt që unë ja dashuroj në portretin e saj, që është nishani, por humbi në thonjza për një farë kohë, është rikthyer së fundi në qendër të vëmendjes, ndaj ne sonte në Expuls do nxjerrim më të mirën e saj. Kështu që zonja dhe zotrinj, un kam kënaqësinë të ftoj në studio Eriselda Shllaku. Mirëmbrëma, mirë se vjen në program. Mirë të gjeta. Gjithmonë kaq energjike, kaq e bukur, kaq pozitive, kaq sensuale, edhe pse vitet kanë kaluar nga kur unë isha beb fëmijë në Lushnjë dhe sot jam gazetar për Balteje në Radio Televizion Ora. Eriselda, mirëmbrëma dhe mirë se vjen program. Mirë se u gjeta, faleminderit për fjalët e ëmbla dhe të mira. Është kënaqësi në fakt se është fiks momenti kur vren shpreha me humorin dhe me punën tua artistike e miritur. Eriselda, si një herë, si ka shkuar gjithë kjo periudhë jetës, kohët e fundit, për para se të kalim të këpjetësori që jeta në përgjithësi mirë, sigurisht edhe më mirë po të eci nuk themi gjë. Mirë, mirë, ka pasur ato ullje dhe ngritje si në çdo, për çdo person. E kuptoj. Pyetja e parë që më vjen në mendje, unë e përmenda dhe është shumë kënaqësi që të kemi sonte në Expuls, por për ty, ke të njëjtin mendim për veten dhe për rolet e tua, domethënë pendohesh për çfarë ke bërë, se po e trajtojmë sikur çfarë ke bërë, po ku di, ndoshta po të ishe kthyer mbrapa, do kishe zgjedhur një profil tjetër, mendon që të ka favorizuar apo disfavorizuar në ecurin e të tonë. Unë faktikisht nuk është se pendohem ndonjëherë për gjërat që kam bërë, e jo më tepër për profesionin tim që e adhuroj e dashuroj këtë profesion. Për sa i përket roleve, pastaj unë jam artiste dhe mund të pranoj çfarëdo lloj roli, edhe pse e di shpeshherë më ka ndjekur ai para gjykimin, kjo është artiste edhe me siguri është edhe pa kuçk, edhe me ato rolet që bëja, sidomos për kohën atë cilët jetonim, duke sikur e konfirmoja. Po, unë jam kuçk. Tani kur e mendoj, do të them, por megjithatë them, për një artist nuk duhet të ketë tabu për të pranuar një rol ose jo. Si e sheh humorin në krahasim me vitet e kurshme për ju bën atëherë për Tirana TV, për Elrodin apo për RTV-n apo po, ka qenë pak më bërë gjitha, sepse në atë kohë këto ishin, këto ekzistonin. Ndërsa, përse i përket sot humorit, them se ka nevoj për, dhe me thënë nga që ndoshta humorit tani është shumë i përjaf, shumë, dhe me thënë... Shumë po, është bërë shumë, dhe me thënë në duket sikur është një humor që ne e dëgjojmë dhe në kafe, sikur luem shumë e batutat. Bo dhe, ndo një herë unë shofë humor që unë shofë në rrjetet sociale, pas një jave shofë të vendosur në skena televizive, kështu që është dhe në një farë forme humor i bazuar edhe nga rrjetet sociale. Edhe ajo, po. Po, ka shumë programe humoristike në vendin tonë. Dhe më thonë, dy janë shumë pranë nesh,
Në komëshin të një gjithur ABC dhe TV Klan, një tjetër është Vision Plus, një tjetër është Top Channel, programin historik, nuk e kemë nduar vetë në asë njërin për këtyre? Unë kam tentuar, ma djetë i Kalpazari, kam qënë aty një periukohet aktore. Do flasim pak më vonë për atër historin, se do të rejtojnë vete. Edhe të portokalia kam tentuar, dëri këtu, dhe me thëmë, pas taj për më shumë nuk është se kam më provuar. Po, mendoj se kash, nuk do kërkoj ma. Dhe, unë kam përshtypin që artistët kanë momentet e vetat të shkëllqimit, të rënjës të thojsa dhe të rrish shkëllqimit, që unë nuk e dip se kam përshtypin që ti do rrish shkëllqesh. Dhe përgjithsisht kush ka ardhur në Expuls e ka jetur shumë barë, imi të mbarë përgjithsisht si stafe dhe si studio televizive. Sara, më bëj gati, Sara është regjizorja e programit, një foto me Rudinën e Mbasaj, Drilon Hoxhën dhe Ermala Maqin, kam përshtypin që montazhier i këtij programi Bisi e ka dërguar, dhe do të bëjmë një pyetje për këto. Por, sa kaq në kohën tuaj, në kohën kur bëj humor, që ishte më televizionet më pak, kushte më të vështira, sot gjërat kanë avancuar, bryla kishte asë kohë? Bryla nga këto televizivet, apo? Unë nuk i kam ndjerë. Ma dje, jam ndjerë gjithmonë kështu dhe përkodhelur ndonjëherë nga artistët, nga regjizorët, por... Po vajza, për shumë që ka qënë në të një dy mosh me ty, bësh në gjeloze, kanë dashur të të bëjnë keq për role që ti merës, dhe ti ke pasur shumë role. Po, ndoshta edhe mund këtë pasur, po unë e theksoj që në profesionizmin e vërtet nuk ka shumë vënd për zilira ose për gjeluzi negative. Në kuptonë, çdo gjë është motivim për të bërë më i mirë, për të dhënë më të mirën. Kurse sot, jo do thoja këto, kurse sot ndjehen këto bryla, do me thënë në mënyrë shumë të quditshme. Po pëse me ndonë që sot janë më të theks Eksakt, sepse njëri që është profesionist, të ndjen vetën sigur. Ka vënë për të gjithë, një profesionist gjithmonë mendon se ka vënë për të gjithë, kurse amatorët trëmbejnë. Okej, mirë, si që thash, në Let Wall kemi Drilon Hoxhën, e një, producent, regjizor, aktor, Rudina Dëmbasaj, ish moderatore e këti televizioni, aktore, së fundi producente e filmit Dashuri dhe Turbulenca, dhe Ermala Maqin që së fundi është bërë dhe më biznes më motivuar se kështu gjërash me kurse e ti. Tani, këtë tre këta personaje, unë nuk e di a ke raporte personale për i tyre, por me që ju vini nga bota e artit, e filmit, e gjitha këtyre, me rralë, së fundi duke se kur ka rinjallur tregun e kinematografisë në vëndin tonë, dhe shumë mirë që pëndodhin. Unë nuk e di a ke par filmin në Drilon Hoxhës, filmin e Rudinën Dëmbasaj, që është po shfaqet këto dit, apo filmat dhe serialin e Mamashit. Këdo vlerësoje më shumë për këtyre? Nuk e kam parë filmin e Rudinës, me qënëse që nga në ditët e fundit, si që po thua. Êshtë duke u shfaqë. Po, ndërës të filmat e Drilonit edhe Termalit i kam parë, unë i vlerësoj për mënyrën të pak të më përpishën të punojnë, edhe përpishën të japin më të mirën. Kështu që është për të vlerësuar njerëzit të cilët punojnë në ditët sot. Po, për posë kësaj, këdo zgjidhesi më të mirën në këtë treshe, fjala bie? Për shiko, janë të tre profesionistë dhe unë nuk mund t'i ndajnë, kështu që të tre janë të mirë në lojnë e vetë. Ke pasur në një ofertë roli nga Mamaqi, nga Driloni? Nga Driloni kemi pasur një këshu, por nuk e di, është lënë në mes, do shta ende, nuk e ka një surat të rrimë, me gjitha të presim. E kuptaj. Ke thënë që nuk e pranuar kompromise në botën e televizionit, e ke pasur fjallën për kompromise seksi, që ne dim që ndodhin rëndom, që vajzat e bukura nga cmonë, nga drejtorat, rritën nga shefat në zyrë, nga regjizorët, e po gëtë dihun për të pasur më shumë role, më shumë hapsirë në punë? Për këte ke pasur kompromise seksuale, apo? Shiko, në kohën time nuk eksistonin këto gjëra, në kohën atërë, për shumë, mund të kishte disa ngacmime, por që nuk, sepse dhe unë për ngacmimet e mija, kështu që s'ka në një problem, nuk vjen e keqa nga ngacmimet, por kur ka një trysni nga një kusht që të vjetë, këtu mund të ndjesh pak keqë. Unë nuk gjykoj njerin për mënyrën se si zgjedhin të jetojnë jetën, gjithse cili ka jetën e vetë, por në momentin që një vëmë pune nuk të ofrohet, sepse dikush tjetër bëmë zgjedhje që ti nuk pranon t'i bësh këtu, më vjen pa keqë. E kuptaj. Po, besoje në kohën tuaj ka pasur shumë nga këto ngacmimet seksuale në punë, oferta seksuale? Oferta seksuale, jo. Jo. Pas të unë isha dhe e vogër dhe me mua e dhe... A e kuptaj. Jo, jo, jo. A e kuptaj. Oke. Për skenat, letit quem më kaliente, më hot në telekomedit shqiptare që kemi parë me cekën, me aktorët të tjerë, me ndonë që e paguar mirë për atë ko? Për atë ko, po. Për dërisa unë paguesha një lësi aktorët e tjerë,
profesionist, më thënë që kishin okay, emër, për mua ishte okay. Po, ne paguajshim me ditë gjerime, po, po, me shumë emra dhe merja pothuajse një lësi ata. Okay. Ke lutur, siç e thamë, shumë aktor ikon të finish shqiptar, por mban mend të ndonjë skenë në shesh gjerim që të duket si ajo më fani ose ndoshta mund edhe mos jetë shumë komike, por që ti e kujton gjithmonë. Që mund t'ju ndodhë dhe se ka harroni kur, për shumë, shesh gjirimi? Në shesh gjirimi, dëgjo, të punosh me aktor humori, ka gjithmonë skena fani edhe nuk di këtë rëndisësh, po e fundit fare ka qenë me cekin, madje nuk ka ndodhur në shesh gjirim, madje tani para pak kohësh do ikshim në një udhtim, kishim një udhtim, ishim të ftuar në Itali, për koncert. Po, po, vazhdojnë njoftojnë. Edhe po, edhe ishim kur ishim në aeroport, ishin të tërë kaluan dhe këngëtarët, vajtëra dhe cekës, do kaloja dhe unë aty te check-in-i, edhe cekja kthehet, hajde tha se nuk do ikim. Po pse? Kam pasaportën e thyer. Po si ke pasaportën e thyer? I thash, po ja të rrugës ta kur erdha nga Berati e mbaja te xhepi, tha, edhe më është thyer. Kjo ishte do, jo, ne nuk ikëm, po do të thonë që duket tani shumë për të qeshur, po në atë moment. Ishte e trisht. Madje nuk po e besoja se ai është the tip që bësh ka. Po me ata do me thënë ke edhe në muhabet të thjesht, kur je edhe në biset të thjesht, ka gjithmonë funny, ka gjithmonë humor, ka gjithmonë... Eriselda, flasim për diçka që dua të ta vësh shumë në duke, për shumë ty të komplimentojnë shumë për lukun, ndihesh në një herë privilegjuar për hirët, për tiparët, për genin që të ka dhënë familje nga ti vjen, apo zoti? Po, po, të thënë të drejtën po. Paraqitja është privilegjuar. Po, e privilegjuar. Po paraqitja është pjesë e rëndësishme, mendoj. Po mirë, mund të që mos bëm kështu gazetar, jo gentleman, për shkak ti sa vjeç e ke qenë kur ke dal në se më the që ishe vogël në skenat e para televizive? Kur kam dalë si aktore, kam qenë në 19 vjeç, ndërsa kur kam dalë kështu, për herë kam qenë si modele, kam qenë në ca rubrikat vogla në televizionin publik shqiptar, më besoj në rubrikë tek emisionin mëngjesit, horoskopi, kështu kam qenë 15-16 vjeç. Okej, po mirë. Unë mbaj mend këto të telekomedisë, si bëj humor me cekën e kështu. Unë sot jam 24 vjeç. O Sara, më bëj një kështu për llogaritje se ti e di që unë jam drastmatikën, për shkakun sa vjeç mund të jetë Eriselda sot, le ta ludojmë pak. Është shumë e bukur. Ti s'besoj se ke bërë asnjë ndërhyrje në trupin tënd. Jo, nuk kam bërë asnjë lloj ndërhyrje, as në fytyrë edhe as në trup. Ndërhyrje plastike, jo. O Sara, mund të futesh në mikrofon, mund të më çosh mesazh. Të apo do na thuash vetë? Po, jo, femrat nuk e tregojnë moshën. Ti beson te kjo? Nuk do të tregoj moshën, por pastaj njeriu është aq sa ndjehet, aq sa tregon. Po jo, ti jesh, do më thënë, jesh shumë e bukur, do më thënë, prandaj më intereson në i farë formë mosha jote. Por, nëse s'ke dëshirë, pa të jetë thuash, le mos a themi. Me jetën tënde personale, që bëhet, ne dim që ke pasur një karrierë të gjatë në art, dim disa e tjera, detajet e tjera nga jetë jote profesionale, por me jetën personale? Jeta private. Jeta private. Jeta private për momentin është fare i qetë. Yeah. Jam kështu në marrëdhënie me veten time, se nuk jam, domethënë jam single. Je e pamartuar, e padivorcuar. Jam e pamartuar, po. Nuk e fëmijë. Po. Zgjedhja jote apo kështu kanë ardhur gjërat? Në momentin që nuk gjej një prerje të përshtatshme për veten time, mendoj se është më mirë kështu. Po kush mendon që është prerja e përshtatshme? Do thonë ditën e sotme që ne jetojmë, që ka kaq shumë ankesa për personin e dur. Kush është i duri për ty për shembull? Po duhet të jetë një person që rri mirë me mua. Që rri mirë me mua, të jetë një, nuk e di, më pëlqen një meshkujt inteligjent. S'di ç'të them, varet, nuk është se kam shumë kështu të jetë kështu. Po, nuk ka të tillë që je single apo? Po, nuk më kanë bërë të bie në dashuri. Kështu që nëse nuk bie në dashuri, nuk mund të marr një vendim për më tej. Do futeshe nëse do të vinte një ofertë, një ftesë për Big Brother VIP. Big Brother është një format televiziv që VIP i përflas, që pati shumë sukses në edicionin e parë, dhe aktorë, për shembull që si Monika Lubonja, që mund ta njihni vetëm prindërit e mi, fatkeqësisht, sepse në këtë tilla kohëra jetojnë dhe ndonjëherë ka kaq shumë personazhe të rinj që dalin, edhe ikonat e vjetra në thonjza harrohen. Mendon që do kishe sukses në atë format dhe mund ta pranoje? Po mendoj që do të rrinte shumë mirë një herë. Unë nuk e di, domethënë, nëse do të kisha sukses apo jo, por mjafton, kjo është vitja ime, do përfaqësoja veten, kështu siç jam, mendimet e mia. Dhe pastaj këtë do ta vlerësonte publiku. Po do e pranoja si ftesë.
do të them mund ta pranoje. Do ta mendoja një herë sepse shikoj veten që jam çik natyrë e lirë kështu edhe nuk mund të rri dot. Po, po, kufizim edhe në rregull, kështu që do ta mendoja me veten. Atëherë, tani Sara më fut ato dy fotot që të kam kërkuar, regjia. Ke thënë së fundmi deklarata jote që pushtoi dhe ti e di që mund të flasësh për 1 milion gjëra në një soi televizive, por njerëzit duan debate, duan konfliktet, duan jetë personale, duan zënga, duan keq kuptime. Ti ke punuar foto me parukë bionde, është një nga momentet që ti ke punuar në spektaklin e humorit në Vision Plus në Elbazar, ku autor dhe moderator i emisionit është Agron Llakaj, një prej emrave më të mirë të humorit shqiptar. Dhe pak ditën parë tek Alban Musa tek ABC-ja, se ne nuk kemi kështu komplekse për mendje emrash, ke thënë që të ka hequr nga puna pa paralajmëri. Po. Nuk e di nëse ti ke dëshirë të arrestim dhe njerëz si histori, por ajo çfarë më intereson mua është të ka kontaktuar Goni pas së deklarate, se shumica shqiptarësh pak e ashpër. Jo, nuk më ka kontaktuar. Pse? Pse mendon që s'të ka kontaktuar? Nuk e ka shqetësuar deklarata apo s'ka pasur ç'të thotë? Ndoshta edhe nuk ka pasur se çfarë të thotë. Realiteti është ashtu sikurse e thash, më thënë një ditë të bukur mbaruam provat dhe më erdhi një mesazh as vetë nga Goni, jo, por nga asistenta, nga asistenta e tij, për të marrë numrin vet Gonin dhe më thash që për mungesë fondesh nuk do të jesh më pjesë e Albazarit. Kur u përballa me Gonin, më tha të njëjtën gjë. Po mirë, rregulla që punëtori lajmërohet 20 ditë para, 2 muaj para. Nuk e di, prandaj dhe unë të nesër më shkova direkt edhe kërkova Gonin që të flisja, meqenëse më të madhe më tha për mungesë fondesh nuk ta ashtu, ke ndonjë gjë profesionalitetin tim, thash, jo absolutisht, as kam absolutisht asnjë gjë me ty. Atëherë duhet ta mendoj ndoshta, po ti un për Gonin jam dukur e shtrenjtë, nuk përballonte dot shpenzimet e mia, çfarë të them unë. Po mirë, nëse ka qenë kjo arsye atëherë, është perfekte. Po kështu duhet ta mendoj. Ora mos ke qenë një arsye tjetër. I rastisur me Gonin këto kohë rrugëve nëpër evente, ka hatër mbetje mes jush? Unë nuk di që Goni të ketë ndonjë arsye që të ketë atë mbetje nga mua, sepse unë asnjëherë nuk e kam përfolur dhe nuk jam tip që flas mbrapa krave, kështu që po. Po, kjo është e vërteta, sepse gjithë e din, por tani po e marrin vesh dhe media, sepse kjo dihet. E kuptoj. Okej, mirë. E rëndësishme është të na ndodhin gjëra të bukura në vazhdimsi, po këta janë histori të shkura dhe thjesht për të kurioziteti imi ishte atë ka kontaktuar se ndodh që kur ti në një soi televizive thua deklarata për mend emra njerëzish, gjë e parë që bëhet në Shqipëri është marrin telefon që pse e thekte për mua, prandaj edhe unë të pyeta. S'ka problem. Okej, Eriselda, ne në Expuls kemi një emi, prandaj kemi zgjedhur dhe orën 23:00 të transmetimit, sepse na pëlqen shumë të flasim për seksin. Seksi është një pjesë e rëndësishme e jetës, ti vetë ke bërë role ku përfshihet seksi. Seksin shqiptarët e duan, shpesh ka njerëz që janë të frustruar, shpesh ka njerëz që nuk e kuptojnë, ka ignorancë, ka ndoshta informacion të i quar gabim të shqiptarët, fatkesisht. Ndaj, ne këtë pyetësor e bëjmë për t'ja bërë seksin shqiptarëve më të letë. Dhe më thënë, jo ka që tabu si që mendojnë, që është thjesht një proces biologjik dhe duhet të ndodhi brënda absolutisht disa regulave morale si pas vëndi dhe disa regulave të tjera me radhë. Që tëse, kur fillet dhe flasë shumë e humbas fare, përse nuk e dija keni vëre. Por, pyetësori seksit përmban disa pyetje që ne ja bëjmë të gjithë personazheve. Qofshin këto personazhe TikTok-u, qofshin këto personazhe arti, siç jeni ju që profesioni i artit sot, qofshin personazhe politike. Ti ke dëshirë që unë të ta bëj pyetësorin e seksit? Në më thënë, ke dëshirë. A pranon që unë të ta bëj pyetësorin e seksit? Se, unë zgjedh që ti respektoj të ftuarit, mirë se ka dhe njerëz që nuk duan të flasin, ka njerëz që kanë komplekse. Po duke qenë se kam edhe një periudhë gjatë, kështu që s'kam lidhje, s'kam çfarë të them tani, do lidhet shumë me seksin, por nuk e kuptova si ishte kjo. Kam edhe një kohë gjatë, kështu nuk është se kam lidhje, kështu që nuk kam si të flas edhe për, nuk është se kam ndonjë lidhje që aktualisht do të flas për seksin me partnerin tim. Nuk është se të jesh në lidhje që të bësh marrëdhënie seksuale. Po, nesër. Unë mendoj seksin ndryshe prandaj, pa një dashuri, pa një marrëdhënie dashuria nuk e kuptoj. E mendoj unë. Je nga të tillë njerëz. Okej. Atëherë, Eriselda, seks apo ushqimit apo ushqim përpara seksit?
Zot, mi bore që mi bore. Po nuk shpëton dot nga ky X-i giganti Expulsit. A, më fal, të tregoj një episod shumë bukur. Unë jam shumë I lumtur që pafundsisht dua të bëj pak shije vetes dhe të flas për veten përpara se të marrim të japim të kohë dhe Eriselda të mendojë një përgjigje interesante. Që ky program njëherë ndiqet shumë, por nuk më pres se kur mendja që ky program përveç të rinjve shqiptar ndiqet edhe nga mosha e tretë. Ti nuk e ke idenë sa njerëz të moshës së tretë mund dalojnë dhe më thonë që e hapim YouTube-in vetëm duke kërkuar Expuls ose rrim natën zgjuar edhe pensionistë pafund për të parë Expulsin, kështu që një përshëndetje për gjithë shqiptarët që ndjekin Expulsin, unë jam shumë I lumtur për këtë dhe krenar. Ej, sa përshu pas kam thot për të folur. Atëherë, seksu para ushqimit, apo ushqim për para seksi, si me ndonë që është për mirë? Le, mos ma... Ndoshta dhe jo përgjigje për veten. Si mirë, mendoj se pas ushqimin që gjërat të vinë gradualisht, jo të bëhen shumë, duke shijuar një gotë verë, ndoshta duke bërë një bisedë, pastaj ku e diet. Mendoj që seksi I esëll është më I mirë se një seks që mund të bëhet në efektin e substancave apo me alkool. Po varet nga personi dhe nga momenti. Mund ta kishe bërë. Së di, varet. E kuptoj. Zona juaj më ekscituese e trupit? Kjo është pyetja që... Po për nejë them, kalo të pyetja tjetër. Oke, puthje në publik, Eriselda, o puthje në dhomë? Nëse dua një person, mund të puthem edhe në publik, s'ka në një gjumë, keqë. Mashkulli për të I bukur dhe putala, apo I zgjuar dhe I shëmtuar? Unë e thash, I adhuroj me shkujt e zgjuar, kështu që me shkujt e zgjuar janë shumë joshës edhe nuk do më duket I shëmtuar, do më duket simpatik edhe po tjetë. E kuptaj. Mirë, unë kemi pyetje tjera pa me kaq, por përfundoj pyetësorin e seksit për ty, kështu që ti dhe mjaftuar shumë përgjigje të bukura dhe përgjigje interesante. Projekte të reja? Kjo pyetja klishe, por që nuk e di nëse mund të kesh vërtet projekte të reja? Jo, unë kam projekte të reja, por gjithmonë varësi të fondeve. Do me thënë dihet se si funksionojnë gjërat, nëse nuk gjendë dot fonde, nuk mund të... Nuk mund të realizojmë projektet. Ke menduar ndonjëherë të bësh një emision tënd që ka lidhje edhe me humorin, nuk po flasim për kabare. Tu e kisha për projektin e mjam. Sepse këtë emision të kabare janë bërë shumë mainstream, e kupton, mund të bësh emisione që kanë lidhje me humorin, për shembull tretësh personazhe politikanë. Ndoshta me dramën, ndoshta me aktrim, me aktorët, me regjisorët, po. Ti bën shqiptarët të qeshin ndryshe. Mirë, pse mendon një RTV Orën? Ashtu është ofertë kjo? Unë nuk kam akses ende të bëj oferta. Mirë, në regu, si po e marrë si ofertë pas taj dhe e me dojnë. Unë njerëzit, për njerëzit që kam një loj dashamirësi edhe për njerëzit që shof një loj, nuk të ty nuk e qëtë qohë, se e di më karjerën të ndë, po që kam mundësi të japin, pa tjetër e se gjëroj gjithmonë RTV Orën. Është një vëndi mirë, është një vëndi bugur. Kështu që shifë njërë si mundësi. Okej, pa pësolla projekti nuk duaj jo pastaj, fonde do t'i gjeni juve. Flit pastaj, meru vesh. E kuptoj. Okej, unë të falenderoj shumë që ishe sonte në Expuls, të roj gjithë mirat në jetë dhe qofë gjithmonë ka që bukur dhe ka që pozitive. Faleminderit për tesën. Faleminderit dhe njëherë. Oke, mirë ishë me Eriseldën, ne do të kalojmë në blogun e parë publicitarë dhe do të rëkthejmë me njëherë pas pak në programe një surë për një personaj pikant. Mosu largoni.